Atëherë, edhe unë këtu në emër tuaj duhet të them, duhet të them zotrive, hiqni dorë nga marrëveshjet pa miratim para prak nga këshilli kombëtar i Partisë Demokratike. Asnjë akt, asnjë hap nuk mund të bëni. Partia Demokratike ka forume politike. Se në marrëveshje janë marrëveshje. Kemi shkuar nga turp në turp, nga disfat në disfat. Miqtë mi, numëruam për herë të parë në historinë e vendit mandatin e tretë të Edi Ramës. Ç'a ndodhi? Kryetari, ish kryetari i Partisë Demokratike doli dhe foli për masakrën zgjedhore. Personalisht, ja u them ju me bindjen më të thellë, Edi Rama abuzoi me votën më shumë se kur në 30 vite. Por e them prapë me bindjen më të thellë, zgjedhjet nuk i fitoi Partia Demokratike. Do t'rregoj unë ju pse. Nuk i fitoi. Në darkë e 25 prillit dolën sondazhet. Çfarë tregonin? Vetëm 19% e atyre që kishin votuar Partinë Demokratike votë kishin votuar për Lulzim Bashën. Pra ne ishim o zotëri pa udhëheqje. Dhe të nesërmën më erdhi njeriu i tij më i afërt. Më tha, çfarë thua? Po do të tham dhe prate. Do të them për atë. Do vite ka ju. Do vite ka ju. Më tha, qarë thua tha me këte? I thash, po ta themu që kam. I tregova videon në të cilën dilte se vetëm 19% e votuazve kanë votuar për kryetarin e partisë. Kjo thash është. Unë ja u kisha thënë në mënyrë të përsëritur atyre që shikoni, mos e boshzoni fushatën tek kryetari, se ky është lider i thyrë. Nuk bazojnë fushatën të ngreni partinë. Ata vazhduan se kontrata ishte e tillë, natyrisht ja thanë atij që ai na tha që ky është shkaku. Dhe ai ishte shkaku. Tani pas kësaj zotria deklaroj masakrën zgjedhore. E thira, i them shiko, është detyra më jetike që ne t'ja u faktojmë komunitet nërkomtar të gjitha pasojat e 160 milion eurove, nga cilat 120 shkuan parat të thata në kontot e dëmtimeve të tërmetit. 60 shkuan bashkive për asfalt dhe për çështje tjera. I gjithë shteti lëshoi në zgjedhje, që është shkelje flagrante kriterëve, u përdorën banda, shtërbanda, lek, droge, gjitha me radhë, u përdorën për herë të parë patronazhistët. Kujt i kujtohet një film të Amerika Latine me Maria Felix?